Kontrollit që policia ka zhvilluar në banesat e këtyre shtetasve, çfarë është gjetur? Aktualisht nuk është dokumentuar se çfarë është gjetur në banesat e personave në fjalë, por mendohet që janë gjetur provat cilat i kanë lidhur ato pikërisht me ngjarjen e një shkurtit që ka ndodhur në qytetin e Fierit, çka ka bërë që të lindin edhe dyshimet e më pas edhe shpallja në kërkim e katër personave cilët me burimet sigur ta kanë deklaruar se paka shumë dje se si kanë lëvizur, pra është bërë edhe mënyra se si ata kanë lëvizur dhe ku mund të jenë drejtuar fill pas kësa ngjarje, por gjithsesi pritet që zbardhja e kësaj ngjarje pritet që t'i vendosë në prangë nga këta persona, edhe pse në mungesë, ata tashmë kanë marë masën arrest me bullë për veprën penale vrasje me paramendim kryer në bashkëpunim. Pra të katër shtetasit, mbi katër shtetasit rëndon po e njëjta akuzë. Nëse do t'i kujtonim edhe njëherë, ata janë Albert Zaja, Elmir Tufa, Silvio Cara dhe Elson Gjecuka. Ka janë personat cilët tashme janë shpallur në kërkim nga policia e Fierit dhe vazhdon puna përsa i përket ndalimit të tyre. E qartë, Tervis, faleminderit për gjitha këtë informacione. Faleminderit juve. Kishin këto detajet më të fundit rreth ngjarjes që ka ndodhur në një shkurt me vrasjen e kastratit në qytetin e Fierit, Shkëlzen Kastratit, ku janë 4 persona të dyshuar, të cilët janë shpallur tashmë në kërkim nga policia e shtetit. Ne do shkojmë sërish